Një fjalë ma në fund e kapi një fjalë që e shava në fëmi, bana gabim se dola nga vetja edhe unë se s'do më çdo njëri e shava në privat. A kupton? Për të motrën e meriton o xia, që meriton ai o xia. Ai e meriton, ai e meriton me e sha, jo a sa kam sha unë as po. Ajo fjalë është e ulët mu, me thonë drejtën. A din? Po jo mërë se s'tu Po, hiq o xia, se ma si ka ke futë fëmijë të huna. grun të fshata në ditën o xia. Se dul për i kokja në o bish. Po, Kur s'ke pra. ku me e kap, ke me e sha dhe Po. ti se gjak robi ki edhe ti o xia. Fiks, fiks, fiks. Gjak ke edhe ti o xia. Megjithatë- A tash 2 orë të na shani e dyve, rëp të motën. Po, Mi ma, shun sa bisedat 2 orë, këtë është 7 orë. Ha? Ato 7 orë më mi kanë çu krejt se unë se njeku, unë nuk janë njeku as i live ti ma. Më mi kanë çu krejt bisedat e ti. Po le të shaje o xia, le të shaje, le të shaje. Edhe ta shohim. Le të shaje o xia, le të shaje çdo ditë. Edhe ta shohim. O do ta marrin këta rëp qirat amerikanët ta bin për veshi në Amerikë, ose kam për t'ja shiun vdek në arkivol atij. Nëse kam për ta falë atje, mi shifshin krejt shqiptar të rëp 80 milion dollar me mi dhanë pa e falë atë njeri. Mo e men, mos sot nesër. Ka për ta pas se qa kujt i bën meme, kë shan, kë ofendon, ai nuk ka borni. A hynin privat e tha nuk shaj mo, kur takojna, tak filloj të bë meme, as se kam përmen hiq, as si kam shku ke live, as si gja. Vet ka ngacmu, vet i ha bytha, kurve është, është i pa bes, nuk ka moral, pi vija kokaina. Ku di gjan që bën atë, të pi kokrat. Është njeri keq atë zia, rrit të telefonu ta ditën policin, ka telefonu edhe në Amerikë, rëp, si ja kanë marrë parasysh, nëse ka për të hynë e herë në raport, do shohim. I ka dalë faqja zezë, o zia, të vjedh, të rre, Ja kishte çu edhe Medi të shtëpia policin. Me atë kushinën e vetë që i ke përmend ti mram. Po, me drejtonin o zia, mora vesh. Po. E mora vesh të zia. Po në rregull, policia e shtetit e ta shikoj ai se ku i nxjerr video, kë poston ai, e do shohim. Do shohim atë. Nëse nuk ma lan me gjak, ta ngjizoj. Nëse nuk ma lan me gjak, që fisi Semit, po kam vdek mo bish. Rëp të motër me buk me veti, kam për të njëjtë një muj ditë më ditë. Pastaj dali ai. A e legen atë zi, a pave se na bonën. Na erdhe në New York, ikën me vrap. Nuk doli 4 ditë nga hoteli shau me nana Alex Vishën, me rëp, me motra, i ka dal faqja zez, ka hap gofonde i ka vjedh. Rritu rre për gër gërin, se s'ka gër gër kërkun e është rëp shkërdhim me GPS, me shanë këtë chat GPT. S'ka si se në zia. Rritu rre do plaka, ja kanë ba me video, me gjitha, ja kanë shit faqen e zez, ka ngel si kurvë. Nëse nuk ja shes grun, fmin, vajzën, kalamajt, nanën, nuk kam shirë ish që t'janë parubi mo. Se nuk janë njerëz që merren vesh. A kupton? Të kishte sha edhe Metin, e shau mra Metin. Çe i bani Meti? Meti si bani asnjë gjë, rëp. Rëp. Vetëm si ishte me një. I ka çu, po ç'a ishte më vallë Meti erdhi me pi kafe, na ishim blind krejt tan. E di mo Se erdhi Meti me erdhi pi me Meti erdhi me na respektu, me na dhënë një kafe, s'kishte punë në atë punë. Po djali mirë Meti o zia, djali mirë o bish. I ka çu policin të shtëpia sot. Meti. Po e di më burr se kurva është o zia, kurva është o zia. Kurv më bish, kurv serbe o zia. Ai të bje policin dhe ba programe. Në rregull o vllai, në rregull. Po mundem nga dy fjalë veç nga Kosova. Po mundesh aty, po shave bish, di e mirë ti Kosovar. Urdhra folën zi. Përshëndetje. Përshëndetje Ili, i në dëgju më herët privat pak. Përshëndetje valla. Kush e prit? Ah, Kosovë. Si të kam valla? Çaj pak zonën, se jam të ecë, s'ni mirë. Mirë lo. A je mirë? Mirë lo jam te. Që e për zotë mirë, nuk e pa shku shkese, jam të ecë makinë. Që që kalove? Për zotin mirë më valla, që e shtu, stresu pak me këtë pis, se rrinë në shanë, në nxjerrë prej kontrollit e ja ban edhe unë shamë si nuk më shkon mu, po hajt mo. Kur mushet njëri, mushet, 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 plas. Se nuk shkon të të sha kalamajt o zia, ku dërën robi o El Paru, ku dërën robi o zia. Veç një sekund, respekt shumë për ty. Shoku. Jo mu. Ai se ka një ditë luftë. A di çka është një ditë? Edhe ai thuj veç dy pyetje ja bën ato. A ti s'ki nevojë as me ja sha nonën, as babën, as rob, as robi. Veç thuj, shko që të një foto në Gllogjan. Ose unë ku ti ke luftu për Gllogjane, për UÇK, shko veç një foto bën në Gllogjan. A për Prishtinë, i kum kallzu Ilit, i kum kallzu Ilit unë që e gjonë dhe. E ka bërë një me kote, edhe e kom qu me emna, me mbiemna, me kon ko punë në Prishtinë. Po, po, e di krejt. Edhe Që më Kosovë? A do me të bëj pyetje Kosovë? Unë o Vetë zi, minutë, o Viktor, se një fund këtë. Një Një sekond. Ele, qatë kom qu, privat. Krejt ja Po. kallzon, i thu ki punë me filonin, me filonin, me në një e kejtve. Po, Edhe di pak me mirë. Rashita në me mirë, shumë mirë bile. Sa e pyetër, edhe mos ta njoft, ose ata krejt luftar. Edhe mos ta njoft, Fatmirën një, shumë mirë. Sa asaj s'u Po. kom lut, me qalla i rëmë, që kështu e kanë zonë taksirat, që aty se atë më ka vru doja mu. Fiks. Bashkë me E vërtet, Edhe, e vërtet. Vllazko jam, ati veç ja bën një pyetje, s'ki nevojë me thonë as me të rrej, as sen, as me shoh, veç tu i shko bën një foto në Gllogjan, pse s'po shkon? Te vorët dhe shkruar, si djali i të shmurët që jam, se më konë i ri në gjatë luftës, unë Po. shkoj i vizitoj varrezat, pa prek pushkën me dorë. Edhe Po. me, edhe me uniformë të që kësë, kur më ka marrë OBM, kur u kry lufta dhe me thonë, ku konë e foto, e ke bo edhe vetë me sy tu, ati Po. veç një pyetje e ban thuj, veç pse s'po shkon në Gllogjan ose në në Prishtinë dikun, por të thot hajde, hajde thuj Prishtinë. Në Edhe, që Prishtina, jo. po më si, po ty po të shoh pak po del pi vitës, kanë herë vllazko jam. Jam mërzit o zi, më ka sha babën, nanën, familjen, më ka përndjek, më ka fut grupe duke më sha, duke ofendu, pa i bazë, rritu postu meme, video, probleme. A kupton? Unë ka shka marrë pa. Po e di, Unë nuk i kam bërë shma, nuk Kanë vend gjithkund. Amin, inshallah, Allah shka jam, edhe inshallah i runë edhe juve Zoti, mos të bëj ma shumë, mos të bona monoton, i rujt Zoti, mos i ty sidomos, se po Shumë nxjerr- faleminderit se po. Tash po flasim edhe në telefon se jam kanë në ultim e s'kam ashtu, po kam ta përshkruje. Kur Flasim atëherë, heq, po, s'ki gole, veç unë s'kam qenë veç stresu. Diçka që aty unë nga ta kam çu me numër me Facebook. Po, se po, nuk- i kam. I kam krejt, po, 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 po. Po, Rujt si? Zoti madh. Edhe ty, E të fala e krejt aty në çunave, krejt anena, krejt të fala respekte të tanëve. Shumë faleminderit vllazko, edhe ti ki të fala për ketëve, edhe i nderum për keq është nis. Qorës me e marr vendim, po me i me mbrojt, jo me mbrojt, po me bo, me ja bo një argat dikona, të na thonë argat. Po, E jo se di qysh e keni. Me ja bo një argat pa punë me shoshni e me vllazën këta. E kom marrë Rujt i madh i Zot. E kom marrë I rujt Zoti krejt. tani të kom shku. Edhe ty të rujt Zoti, rruga Rujt marrë. Zoti krejt. Faleminderit. Ta shif, ta shpejt. Mojsi, na Hajde, flas hajde. duhet pak qysh ki qef ti, po na kërke fol vëlla. S'po nihet me si. Kemi u mikrofonin, mos. E, respekt, e, respekt. E mbylla se ato kaloj, e kam hotelin poshtë avionit. Mojsi, kërke fol se na shastam. Ja, ma s'ka gja, zia, s'ka gja, ma hajë sa e pushën. Edhe një çavlin për i vlen edhe për ty, respekt maksimum. Kur doni, Prishtinë, Rujt Zoti. vëlla. kur doni, ju me ardh, me ardh gjithë qysh, jeni të sa ardhën, po edhe që keni të lashë, këto, e ti motën, sa për të vesh, nuk ka doj ku jam. Jo fjallë, po unë kam qaf më motë, dikush. Se E fjallë, di, di mirë se. po dush. Me le për serb ata o patriot. O, vllazko ata se janë heq, kërkon heq, po nejse. I kallzova edhe Elit privat. Atina veç i thu, veç dy pyetje e bën, thu se shkon Prishtinë në Gllogjan, çka? Fiks. Çka? A ke luftu po? Gllogjan mund me shku kush dush. Mund Po edhe me pa luftu, më zia, edhe me pa luftu. Po, Po një ditë Po, po. i ka vrapu. Çka kemi vëlla, bërë, mirë. zia, jo? Rujt Çka Zoti kemi edhe bërë? ty flasim privat atë prap. Hajde flasëm privat se unë të zgoti fort. Mojsi, faleminderit. Respekt, Ja, vëlla. respekt. Shumë faleminderit. Respekte. Respekt dhe për ju e rujt Zoti ku dësheni vëlla. Merë, bë, bë, zia. Legen, më nësi, legen sebre. Kjo, kjo, të, o Viktor, unë kam shumë njerëz tjerë shoqni, si në Deçan, si në Gllogjan, si në Prishtinë, si në Pejë, që e njofin këtë majmun, e din çfarë mashtrusit është, e din që s'ka baj ditë luft, e din që rren e nuk e dojnë, e din se është rrenc, e din që e pis, edhe ashtu munu me marrë njerëz në qafë. Si që e munu në atë kohë që ja kanë spiju i serbit, ala sot e din njerëzit se të çfarë mutit është. Që mi bo zia, na ka ra për hysë zia tani, e ba zotim njerëz. Hajde mos tani. Na ka ngel në dorë, kurva zia, na ka ngel në dorë. Hajde mos tani. Na la Këto jam rrugë repsi. vitë të takojnë mu. S'ka nevojë me ba gam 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 në internet. Vinë, ku të dojnë. Po që ka thënë gruaja vet, 28 vjet s'ka taku fëmijët e vet o zia. Aja klysh o zia. Aja klysh o zia. Pa ma bosa. Aja klysh Ai, o zia. ai, ai bë me pas respekt për fëmijën e vet, ai nuk e nxjerr tjetrin të ja shoh fëmijën një herë. Po ku ka lënë njëri ma ke po javën e parë u kap me Gozakun, javën e dytë me mu, tretën me ty se do më u kap për me një qendër të vëmendjes, se s'ka ku me njët më. I ka dalë, Ja. s'di që me bë më zi. Unë për atë i thash sot, Nuk nuk di që me merrem bë më më me ty, klysh. sepse jam të të dhanë shumë vlera, se ti je grada zhë. Edhe jam të të dhanë i thash shumë vlera mu marrën më me ty. Po, s'mujta se i njëri si rrinë 7 sahat të sha i burr plak, të sha familjet e tjerëve, e të ba gangsterin, do t'ju kape, do t'ju marrë zvarre, do t'ju gjuje, do t'ju Po vej me ka, karroce. pa ishte ke hoteli në New York, pse nuk zbriti? Po që aty ishte më. Po ja me, shova me në atë tjetrin që hotelin, më tha mo të mram, fos karikaturë. valla, mram ka shkru, tha ma qoma hotelin. I tash sot nalim du me hell, se kam qysh natje se jam du me hell, po alo se kam hell. Do t'i hell i tash do t'i hell në story, edhe pak sot nalim. Mram shkruvi mu, tha, qoma hotelin, ku je? Po më i thash, ja qova. Atë më tha, jo tha, më qa ku je të i tash. Që ja ku jam i tash, ja qova ku jam. Atë më tha, hajde në filan vend, a je burr. I shkova edhe në atë vend. Atëherë tha, jo, tha, kush je ti, tha, me të pritun ty në Europë. A mund të merresh vesh me këtë njeri, s'mund të merresh vesh. Kështu ma bate mua zi, lojnë psikologjike. A kupton? Kështu ma bate. Shko këtu, shko aty, shko këtu. Tre muaj rreshtu në zi, mrapa atyre. Nu, nu, nuk, nuk është raport që u bën njerëzve, vetëm i shkruan mesazhe. Shko këtu, shko aty, t'ju bë presion. Shiku je ke shkë shtëpi, zbrit poshtë, zbrit sha poshtë, në tret natë zë zi, dil poshtë. I unë i kam mesazhet krejt regjistrume tona. Zbrit sha poshtë, isha ke dera se që isha kërku, zbrit poshtë, kështu jo bën tanëve. O zi, ka një mjap. A ka ngel kush njëri pa ja shikët E. familjen? A një gjove që tha burri botës, këtë djali është janë shumë njerëz të mirë, këta janë prej Glogjanit, këta janë kanë familjarisht në që krejt. A një gjove që tha burri botës, a një fishek tha se ka qitë, as ka kanë kur tha në që as sa kanë as të vorët e dështë.